Ok, kush e njeh procesin e bjedhjes votave, ose blerjes votave në vëndet tjera, e di që nuk blien asnjëherë 90% e votave. Blihen votat në margina, sa për të kaluar peshorja nga një anë tjetër. 1%, 5%, e zëm 10% e zëm të do blien, ore për 90% tjerë. Ne, 90% që dhe duhet t'i flasim, dhe është pa një pies... që nuk i bindim. Dakor, dakor. Po, ne nuk më kryojmë ali bine vjedhjes votave, me që dhe 5% shetë votën, ne pasaj përveç vjedhjes apo blerjes. Jo, po vetëm është më komplikuar se kaq. Dakor, dakor, kjo nuk është argument, vjedhja e votë. Vjedhja e votë është pjesërisht argument. Do me thënë, qëfar... Si do bindim ne të tjera, si do bindim 90% ai që vjedh këtë 5% ose 10% që këtu ka instaluar një pushtet i cili është abuziv. Dhe ky pushtet i abuziv pastaj do japi ato leje të ndërtimit për pronarët e televizioneve që nuk do të nxjerrin as ty as Endrin as kdo tjetër që i prish punë dhe ai 5% që votash kthehet në një shumë fishim përqindje pushteti abuzor, por ne kemi skenë paralele, se kemi rrjetet sociale, kemi kontakte direkte edhe sikur të na mbyllin të gjitha mjetet. Ne kemi në dorë të shkojmë njerëzve aty ku banojnë, me aktivizëm, aty biesh derës, mos kesh komunikim të ndërmjetësuar, për mes medjave, pa komunikim drejt për drejt. Unë besoj, po jap një shifër kështu, është çik spekulative, që 3/4, të paktën 3/4 e votuesve të partive të vjetra, janë njerëz si të gjithë ne, për së bari, tonë, mund të jenë dhe më shumë, 4-5, 9-10, që do të thotë, partitë e mëdha, nuk është se i fitojnë pushtetin vetëm në rrjet blerjes votës apo vetëm në rrjet trafikut të favoreve. E fitojnë sepse ka akoma shumë njerëz deri më sot që u besojnë sepse mendojnë me teorinë e të keqes më të vogël e kështu me radhë. Është detyra jonë tani që t'i bindim ata që të mos shohin të keqen më të vogël, por të mirën më të madhe. Dhe prandaj them përgjegjësia është jona, fitoria do jetë jona ose dështimi do të jetë yni. Duhet ta pranojmë këtë gjë, por ne nuk mund të justifikohemi pafundësisht me rregullat, me vjedhjen e votës e kështu me radhë. Sa kohë nuk na ka vënë njëri pushtën në kokë, atëherë s'kemi ç'bëjmë. Sa kohë nuk na ka vënë njëri pushkën në kokë, i kemi të gjithë mundësitë për të bindur çdo qytetar të ndershëm, pavarësisht pabarazisë shumë të madhe, ekstreme, në kapital, në para, në mbulim mediatike, në të gjitha. Në kemi spak, mundësi, në prokuror, kemi në mundësi, media, sepse ka ndodhur në vende të tjera, ka ndodhur në vende të tjera, shiheni historinë, shikoni përvojat e tjera. Nuk jemi ne një ishull i çuditshëm i botës. Qofse ndryshimi ka ndodhur gjetiu, për çfarë syje mund mos ndodhë në Shqipëri? Pse mos ndodhë në Shqipëri? Jemi ne populli mallkuar, apo do besojmë këto teoritë çuditshme që ka një gjë që nuk shkon me ne. Jo, por jo, jemi popull si gjithë tjerët, kemi të gjitha potencialet të transformuar. Shumë e bukur, po thjesht